vllazërisht, kur unë kam hyrë në atë zyrë, kam thënë që zyra është e imja, pushteti është juaj. Dhe nuk kam premtuar që s'do bëj gabime, as që nuk do bëjmë gabime, po kam premtuar vetëm një gjë, që nuk do ju tradhtoj kurrë. Nuk është vendi këtu për t'ja u shpjeguar gjitha arsyet e këtij premtimi. Janë ditë habitshme që për herë të parë më kam bërë të mendoj edhe që t'ju përulem thellë për nderin e madh që më keni bërë dhe t'ju kërkoj ndjesë për t'ikur në katun dhe për t'ju lënë në duart që do zgjidhni vetë pastaj për të mbrojtur Shqipërinë nga të huajt. Por kam zgjedhur të bëj atë që kam bërë gjithmonë. T'ju udhëheq drejt asaj Shqipërie që e dua po aq sa ju dhe e dua po ashtu siç e doni ju. Dhe t'ju udhëheq për ta përmbyllur këtë që kemi nisur bashkarisht, fal votës tuaj, me cilën ja kemi ngritur kokën çdo shqiptari kudo ku është, me cilën i kemi dhënë vlerën që ka flamurit ton në sytë të huajve, dhe me të cilën unë dua ta bëjmë Shqipërinë vendin që të ketë destinacionin më për t'u pasur zili në mesdheun e sotëm. Kam vënë re se është përhapur gjithandej me shumë helm nga pas edhe legjenda se shteti po ja fal edhe tokë Izraelit për të sjellë palestinezët në Zvërnec. Po të më thoshin se aty janë futur ca rus që në bashkëpunim me oligarkët shqiptar po rrafshojnë zonën e mbrojtur dhe do ndërtojnë pallate. Po të më thoshin se ajo ishte zonë e mbrojtur dhe qeveria e hoqi nga mbrojtja për ta falur tek të huajt, që do vinë për të shkatruar biodiversitetin e zonës. Po të më thoshin se në vend të flamingove dhe të breshkave të ujit, aty do pastrohen parat e zeza të mafjas ndërkombëtare. Dhe të tjera nga ato që ju kanë thënë, që pastaj i keni thënë duke i shpërndar dhe janë shkruar duke ngritur një dallgë zëmrimi dhe i duke bërë thirrje për të mbrojtur atë dheun në rrezik. Dhe pikërisht sepse unë e kuptoj shumë mirë të tërë këtë dhe e kuptoj shumë mirë dhe zëmrimin tuaj, kam 2 ditë që e pyes veten dhe po flas shumë hapur. A duhet vërtet t'ua tregoj unë tani një nga një anën tjetër kësaj medalje me probabilitetin shumë të lartë që ju të mos besoni dhe të vazhdoni të më ngrini mua tradhtar dhe të më ulni të korruptuar dhe të shitur sa tek të huajt e sa tek oligarkët? Apo mos vao duhet të them, më falni, gabuam, nuk e gjykuam mirë këtë punë, projekti do anullohet, dhe ju të shqetësoheni, të shijoni fitoren, e një kauze që e parë nga ana juaj e medaljes është vërtet fisnike. Dhe të mendoni pastaj se vërtet e mbrojtët Shqipërinë nga një e keqe e madhe, ndërsa unë, pasi ta bëj këtë, të vazhdoj të rrin karrige, të shty kohën e pushtetit, me shihen e hidhur një humbje të madhe për Shqipërinë, për ju, për fëmijët e sotëm të Shqipërisë,
që do t'jenë përfituesit nesër të këtij investimi dhe të investimeve të tjera të kësaj natyre. Po pse duhet ta bëjmë këtë? Për pushtetin, për karrigen, apo për Baltën, që e marrë në fytyrë dhe që më vjen për ditë mbi të gjallë dhe të vdekurit e shtëpisë time prej vitesh. Nga turi lloj kundërshtarësh politike mediatik, të cilët i kam duruar dhe i duroj pikërisht sepse këtë mision e mbaj ende përsipër edhe në emër të shumë kujt nga ju, që më ka besuar votën dhe sot i është bashkuar zëmëratës në rrjetet sociale, duke më treguar me gisht mua si prursin e një fatkeqësie të madhe kombëtare. Çam duhet mua karriga, pushteti, nëse unë duhet heq dorë nga vizioni që kam ndarë me ju gjithë të vite. Gjithë të vite duke nisur nga Shqipëria e 2 milion turistëve ku edhe paraardhësi im numëroi si turist sa herë hynte e dilte nga vendi për shërbime. Të heq dorë nga ambicia për ta bërë Shqipërinë një vend që mos ketë zili askënd. Për çam duhet pushteti dhe karriga? Që të qetësoheni ju. Dhe që pastaj nesër të vazhdoni jetën tuaj normalisht siç është e natyrshme dhe pas nesër në vend të atij investimi të jashtëzakonshëm që përgatitet atje të bëhet coptimi i radhës, golemi i radhës, se ju do rroni më shumë se unë dhe do shikoni se aftësia dhe kurajoja për ta rikthyer Shqipërinë te golemi është e gjallë dhe e gatshme